Të krishterët ortodoks, këtë të diel, kujtojnë thirjen dhe ftesën që u bëri Krishti dishepujve të ti, Petros, Andreas, Joanit e Jakovit, i cili u thot, e jani pas meje dhe do t'ju bëj peshkatar njerëzish. Kjo ftesë është aktuale dhe sot. Zoti Krisht i fton njerëzit në shpëtim, i fton njerëzit e ti ta ndjekin atë dhe të bëhen dishepujt e ti. Ungjilli i Zotëm i fton njerëzit jo vetëm t'i besojnë Perëndis, por edhe ta ndjekin atë. Ka ndryshim të madh midis të besuarit dhe të ndjekurit. Kur besimtarët pranojnë të ndjekin Zotin dhe fjalët e ti, do të thotë se pranojnë vullnetin e ti në jetën e tyre dhe të ndryshojnë mënyrën e të jetuarit. Që të pasosh Krishtin dhe shembullin e ti, do të thotë të duar si deshi ai pa interes, të falësh si që fali ai pa kushte, të shërbesh si që shërbeu ai me vetë sakrifikim, të nkushëllosh të tjerët si bëri ai me dashuri. Dashuria për Perëndin kalon nga njeriu i ynë i afërt. Kjo dashuri kërkon të kapërzej mësmirën, inatin, zemërimin, individualizmin, paragjykimin, egoizmin dhe t'i duam të afërmit tan pa paragjykim. Mesazhi kryesor i ditës së sotme i fton besimtarët të ndjekin shembullin e Zotit, i cili transmeton jetën e njeriu dhe mbush me hirin e tij hynor.